E shtuna po vjen, e me të edhe lajmet më të reja e më pikante të showbizit. Për çfarë qan Zanfina Ismaili? Aq keq sepse tash mos me mërzit na pse po mërzitet ai. Cilat janë synimet e Labinot Tahirit lidhur me politikën? Nuk e kisha ëndërr që të takohem me Madeleine Albright dhe me Joseph DioGuardin. Kush janë metroseksualet e estradës shqiptare? Burim dhe Ilaz Jusufi, valltarët kryesorë në turin e Rihanës. Pint dhe Baba Stars, dy labela që ndryshuan ritmin e repit shqiptar. Kush është trio e femrave që po pregadisin këngë për verën? Këto dhe shumë e shumë informata do t'i kuptoni në një adresë. Prive, emision me Liberta Spahiun, e shtunë ora 19.